Pas shqetësimeve se mira zgjedhësve po mohoi e drejta e votimit në Himar, kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi zhvilloi një takim me përfaqësuesit e komisioneve zonale të administrimit të zgjedhjeve. Celibashi konfirmoi se janë rreth 6000 zgjedhës që nuk mund të votojnë pasi u ka skaduar prefshmëria e mjeteve të identifikimit, por ai tha se kjo nuk është kompetencë e KQZ-s. Është vërtet në fakt që janë rreth 6000 votues, të cilët dokumenti i identifikimit ose u ka skaduar ose u skadon deri në ditën e sotme. Gjithashtu do duhet të them që gati po e njëjtë shifër votuesish ka qenë dhe në zgjedhjet e kaluara, pra zgjedhës të cilët nuk kishin një dokument identifikimi të vlefshëm. Tani, përse për këto zgjedhje nuk u mor një vendim nga ana e Këshillit të Ministrave nëpërmjet një akti normativ për të zgjatur vlefshmërinë e kartave të identitetit, këtë unë sigurisht se mund ta kuptoni, nuk mundet ta them. Kjo është një çështje që nuk ka të bëjë as pak në radhë parë me përgjegjësitë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ende nuk dihet me saktësi se sa është numri i votuesve që janë paraqitur dhe që nuk kanë mundur të votojnë. Gjatë një prononcimi për mediat, Celibashi shtoi se nuk ka patur komunikim me strukturat e qeverisë për këtë çështje. Është një çështje që në fund fundit lidhet me interesin e vetë votuesve për të disponuar një dokument identifikimi. Janë ata të parë nëse që vlerësojnë që kanë apo nuk kanë interes për të patur një dokument identifikimi dhe pasaj autoritetet përgjegjëse shtetërore të cilat e ofrojnë këtë shërbim do duhet të përgjigjen këtij interesi. Kreu i KQZ-s nënvizoi se në tërësi procesi zgjedhor ishte i qetë dhe nuk pati problematika.